Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve l'akıbetu lilmuttakine ve l'adana illa l'azalimin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Nebiyuna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Falendirimi takona Allahu subhanahu wa ta'ala. Meşire Allahu çoğun bir peygamberin tur. Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bir şükreti dhe mbi tecih muslimane. Vazhdojmë e lejnë Allah subhanu wa ta'ala me spjegim e libri kitabu të uhid e me arritë të dhe të këhadithi dhe se në transmetan imam Bukhariu dhe imam Muslimi gjithë se sile për të tërmen sahihu në ti nga Muadh ibn Jabal radiallahu an i cili ka thonë këntu rëdifën nëbiji sallallahu aleyhi sallam ala himar kam qenë bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të udhëtuë, kemi qenë hyrë me një madhar të dytë na, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe Muadh ibn Jabal. Faqale li, më ka thonë mu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Muadh, o Muadh, e te dri ma haqqu Allahi alel ibad, a din qka është haki Allah subhanahu wa ta'ala të krobrit, wa ma haqqu al-ibadi ala Allah, e qka është haku i rabbeve të Allah subhanu ta'ala. Këtu Allahu wa Rasuluhu a'lem, thëtë Muadhi, unë e thash pejgamberit a.s. unë nuk e dije, po këtë punë e din mas miri Allah subhanu ta'ala dhe pejgamberit ti. Kal, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, haqqu Allahi ala al-ibad, haku i Allah subhanu ta'ala të rabrit është, en ja'buduhu wala yushriku bihi shay'a që të adhrujnë Allah subhanu ta'ala dhe mos të bojnë shoka tina kur gjo wa haqqu l'ibadi ala Allah kurse haqqu i rabbeve të kallahu është en la yu'adhibe men la yushrike bihi shay'a mos me dënua Allah subhanu ta'ala atë i cili nuk i bën shoka Allah subhanu ta'ala thash Ja Rasul Allah, i tha shumë pejgamberi Allah subhanu ta'ala, e fela u beshira nas, a mos ti përgëzoj njerëzit, a mos ti kalëzoj njerëzve për këtë hadith që ma këtë thonu, kale la të beshiruhum, fe jetë te kilu, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos i kalëzoj njerëzve, mos i përgëzoj njerëzit, përshkak se ata pastaj mështete në këte. Kjo është hadithet të cilën e transmeton Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi, njështë të cilën e pretinve në sahihat të tyre. Në këtë hadith, që është ja kryesore rrëth të cilën simët hadithi, është që është ja besimit, që është ja imanit. Dhe largimi nga çdo lloj kufri dhe shirku. Ase Muhammed ibn Abdul Wahhab në kohën e ti, u fliste njerëzve mas shumë të për qështjet e kufrit dhe qështjet e shirkut, përshkak se njerëzit kishin në ranë këto punë. Ata cilët kanë qenë musliman pa të ndranë qështjet e kufrit dhe qështjet e shirkut, ma dje qështjet e shirkut i logaritnin ma të vërteta edhe ma të rëndësishme, edhe ma shumë me ndonin se kanë se vabë se sa qështjet e ibadetit dhe të tëvhidit. Aleikum salam wa rahmatullah. Por te prej cilësive të djetarëve të devotëshëm, prej cilësive të djetarëve të sinqertë, prej cilësive të njerësve të cilët thrasin drejt në rrugën e Allah subhanu ta'ala, është me u folë popullit në për problemet në të cilat gjindën popullit. Prej cilësive të robërve të Allah subhanu ta'ala të devotëshëm, prej cilësive të djetarëve të devotëshëm, është me folë popullit për problemet ose për defektet të cilat gjindet popullit për momentin. Nga se njerëzit me këtë fe, po edhe me fe e tjera, me shvalet e tjera, kanë lujt. Edhe në mundua me shfrydzua fenë dhe tekstet, ose për interesat veta, ose e kanë shtremua tekstin për shkak në do një reziku, ose për shkak në do një përfitimi që e ka posë kjo. Dhe i shumë një set njësa për e djetarve, u flasin njerëzve për temat e kalume, për ato që kanë shkua.
Disa të tjerë u flasin njerëzve për temat e arshme, shka s'ka ndodhë hiq ato, edhe bëmakia, këse gjëdratë nuk i ndodhën hiq. E lonë nuk folin për temat cilat, me cilat janë të përzime këj umet. Nuk folin për defektet cilat tash për tash i ka umeti. Dhe qështja me fol për defektet cilat i ka umeti tash është qështja rrezikshme. Por shka këse ato defekte, ose ato shtremime, ose ato devime nuk kanë orë për një dit. Ato i kanë ndërtu dikush. Ato kanë ndimuat dikush për mi pru musliman të këtë gjendje. Dikush ka punua më t'i ko edhe ka investua shumë edhe njerëz edhe mira materiale për me i bindë muslimant se nuk ka shumë e rëndësishme me gjyku me ligjën e Allah dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ato kanë punua për me abo muslimantve dashur ligjën e kufrit edhe njerëzit të cilët punua me ligjën e kufrit. Ato kanë punua që muslimanet me ju rrejt atë cilët janë musliman e që përpjeken që në mesin e të nëve të gjykohet me fjallën e Allah dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata kanë punua mi arsyetua ata të cilët janë qufar, ata të cilët janë kriminel, dhe kanë punua mos mi arsyetua ata të cilët janë musliman, jo kur janë gabim ata, po dhe kur s'jon gabim hiq muslimat me qitë musliman gabim. Dhe shumica njerëzve si kur ka thonë Allah subhanu wa ta'ala në Kur'an janë fasikun, janë njerëz prishur, e shumica atinve jenë qëfar, nuk janë musliman. E shumica njerëzve nuk e dojnë atë cilë është e vërtet. Dhe shë aje që fletë me të vërtetën, aje që fletë popullit njerëzve për defektet që ata sot i kanë, aje ka mu përbal me pasoja trona, ose ka mu përbal me kundështimet fëqishme, nga se njerëzit të cilët jenë munua më rënu këtë fej dhe jenë munua në vazhdimisht më rënu këtë fej, ata kanë përdojnë me të datë ndryshme. Dhe prej metodave që i kanë përdojnë ata kanë hije kinëse e dojnë të miren për muslimantë dhe islamin dhe kinëse përdojnë me pastrua me mbrojt islamin për njerëzve të cilët janë ekstremist ose për njerëzve të cilët janë fundamentalist ose për njerëzve të cilët janë të punu me tekste, me Korane dhe me hadith, me sunet në pejgamberit a.s. e nuk janë të zhvillua, nuk janë të përparua me ditë se tash në gjindë në shekullën 21. Atër e disa për i thirësve e kanë ndëvju këtë rrugë, me folë për problemet cilat janë tash i bat problem me njerëzit, i bat problem me pushtetart, i bat problem me ata cilat e mbrojnë pushtetin, i bat problem me ata cilat kanë interesa për tynve, i bat problem me ata cilat e dëshojnë dynjon, i bat problem se i prishet tjeta kse i dynjoje, kurse Allah subhanu tala ka thonë Kur'an, a më smenu të dikush për juve me hinë në gjennet e pa ju sprovu Allah subhanu tala. Meset umul bësa wa darra wa zulzilu hata e kula rasulu wa lëdhine amenu ma'ahu me ta nasrullah ala inna nasrullahi qarib dhe të Allah subhanahu ta'ala unë i këmë sprovua dajma njerësit edhe shokët e pegamerve dhe pegamert qëtë shumë i këmë sprovua me sprovua të ndryshme dhe sa ata kanë menua se në këtë dynjo hisë kam jo në dhima Allahot o do me mbetë veç për akiret por se Allah subhanahu ta'ala tha ala inna nasrullahi qarib pa atërë për ju përgëzaj se ndima Allah subhanu tala shumë ofër. Tërsta njerës të cilët kanë hien thirjen, këtë davet kanë hien ndoshta pa përgadit. Kër kanë hien këtë davet në rrugën e thirjes, e më po thirë sa për njerës të cilët thirën në rrugën e Allah subhanu tala kanë hi pa përgaditje, dhe kër kanë pa vështërsin, ato kanë fu, e kanë folë të vërtetë në fillim. Po pastaj kërë në balafëqu me problemet, i kanë shtërëmu të tekstet. Ata në fillim e kanë folë të vërtetën. Por me kalimin e kohës kërë në balafëqu me problemet, i kanë ndryshua tekstet. Edhe i kanë ndryshua kuptimet të teksteve. Edhe vazhdojnë të sulmojnë ata të cilët i spjegojnë tekstet drejt, edhe nuk kanë ndryshua diçka prej asaj që ka thonë Allah dhe asaj që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe atë prej zilis që e kanë ndaj njerëzve, ndaj djetarve, ndaj grupeve të cilat qëndrojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse çështja e tyre është çështje e kotë, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina lil haqq. Në grup e ummetit tem kanë më qëndruar vazhdimisht hak. Ata nuk mërziten se kush fol kundra tyre, as nuk mërziten kush folon kundra tyre.
as nuk mërzitën kur që armison ata, as nuk mërzitën se kur shpiv këndra tënve, qëllimi tënve është vetëm me kukonë Allah subhanu tëra me iknoqër me ta, e me hitë si pasuletit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ta është këthyrë se i cili ka hi pa përgatitje në thirje, kur është ballafaquar me problemet, ta është nuk ju fletë njërzve ma për çështjet aktuale. Ata fletë për çështjet aktuale, por nuk flasin ma. Por shkak se çështjet aktuale, ai që fletë për çështjet aktuale, i sillet probleme. Dhe zgjedhja aty më ka qenë se më fol për temat që kanë kaluar, u flasin njerëzve që kanë ndonë kohën e Muhamedit, u flasin njerëzve që kanë ndonë kohën e Harun al-Rashidit, u flasin njerëzve probleme që kanë ndonë mjetën e sahabëve, u flasin njerëzve historia që kanë kaluar pejgamberët para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në përmjet kësaj në ato me met ashtu ndavet, kinëse njerëzit të cilët e duke thirë në islam, edhe mos më preken nga problemet e kohës. Ose kanë zhjetë flasin për qështën cilat s'ka ndodhë, hala, kanë me ndodhë, hanëze. Ato e në qështën e pjesë e fjesë tonë, por nuk janë qështje të cilat janë temel ose basë që duke më përqëndruhe muslimonin këtë njetër e tina. Ato në gjarët të cilat kanë me ardhë, ato për cilat ka tekste, ato e në gjarët dituna. Kjo ka me ndodhë, në tardhëmen. Dhe ato në gjare cilat kanë ndodhë, kanë kaluë, kjo kanë ndodhë, ka kaluë. Dhe kjo nuk është qështje me të cilën na duhet më mirë. As nuk është qështje me të cilën na duhet më prokupuë. As nuk është kjo qështja e cilat duhet më raboneve me i harruët defektet të cilat janë të ndodhë tash muslimonëve. Atere grupi i dytë nga të cilën e folë për qështje cilat kanë me orhanes, me metë me ato në davet, dhe me i mashtruar njerëzit për shkak se njerëzit kanë dëshirë me ndëgjuar diçka për të ardhmen, edhe janë shumë kurioztar me kanë thënë diçka se çka kanë menduar, a një pjesë e madhe aty nuk janë të gatshëm me përmirësuar veten e vet nëse gjenden gabim. Tash më kanë thënë dikujt për njerëzve, diçka më shpall një farloj më se dikush e din çka kanë menduar edhe një muaj, dy muaj, tre muaj, kanë e fortësin Kur'anin, hadith që tjerë se din, kret njerëzit bën një gjë më thonë, "Atu çka koha kjo punë?" Për shkak se kanë interesim njerëzit ashtu janë të krijuar, kanë interesim me diçka po ndodh. Ose më ka dhënë tregime se kanë qenë më parshme, kanë interesim me mua sa interesant ka qenë. Kurse më thon se këtë të cilën e kia kjo është defekt, jeni kufër, ose këtë tjetër të cilën e kia është defekt, jeni shirk, ose kjo tjetër është haram, ose për këtë kanë fol kështu dietar, do pse të ka thënë Peygamberi sa hadith, edhe këto punë që ti kia këtë dëshmë ndryshuar, edhe kështu do të më ballavaçojmë problemet, nuk është i gatshëm. Për shkak se shumica atyre kanë dëshirë me menduë ose me kalzuar veten sikur sot do të kurrë gjë, edhe nëse çështja atyre është duke u shkatërruar. Por te Muhammed ibn Abdul Wahhab u fliste njerëzve për problemet të cilat i kishin. Ata kishin problemin e kufrit dhe të shirkut, për shkak se ishte rrit çështja aq shumë mes në arabë gatishën në arabik, saqë njerëzit më shumë i donin dyrbet edhe vorrët, se sa që i donin gjamit e Allah subhanu tala. Ma shumë i donin evliat e tynve, se sa që i donin pejgamber të Allah subhanu tala. Ma shumë kujdeseshin për bidatet e tynve, se sa kujdeseshin për sunetet dhe ibadetet e obligimet, me të cilat në ka urnu Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe qështja është ngjashme dhe sot me njerësit. Ata ma shumë i apin në rëndësi qështje dhe dynjosë, ma shumë i hapin rëndësi me i mbrojt ata të cilët janë qëfarë dhe kufrit të në është i dukshëm. I hapin rëndësi edhe mundur më sjell argumente me i mbrojt ata, me thonë atyre se ata janë musliman, ose ata janë të arsitu me gjel, ose ata nuk kanë vënë vetës vetë shka asni herë, se ata ku kanë evliat e Allah subhanu tala, ose se ata kanë pasë në të një lidhe me islamin dhe veprat të tërët që janë të kufrit, ato nuk logaritin kufrës arsituar. I hapin mund, angazhim shumë madhë. Shumë japin rëndësi kësajna. Por se me sulmuat dikush një muslimani cili është i pastër, një muslimani cili jep mundi dhe angazhim, e cili jep jetën a pasunin e vetë që të kthehet fjale Allah dhe suneti pejgamberit sallallahu sallam, nëse shonë ato dikush ose folë keqë për të dikush, ata asë nuk mërzitin me le heqë kur gjonë. Si u shka ndodhë kur gjonë heqë. E va bim në juve disa shembuj. Nëse dikush prej muslimanve, ose prej jo muslimanve, i akuzon me loj termi dhe emre ata të cilet e mbrojt fjallin e Allah subhanu tala dhe e mbrojt syretin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pjesa a madhe muslimanve nuk folin njës, sigur kësë ka ndodhë kërgjajqë.
Nëse mytën muslimat dhe gratë muslimanve, fmitë muslimanve, emirët pasunia muslimanve, mirën tokët e muslimanve, shkelet libri muslimanve, ofendohet pejgamberi muslimanve, i shef një pjesë e madhe botës nuk folin. Ose nëse folin thot rrugën, o mos për nëzhen në gjaknat, e po hinin në gjyna se për nëzhen gjaku për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Rrugën e mos bën me dal pjeshta kontrolet se mos për hypi monin a i ka, mos për hypë nivelli i monit e po bëni në esen për me mbrojt librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ata të cilët e kanë ofendu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ata janë individ. Edhe s'kanë prapë, nuk kanë defekte shoqënia, s'ha kanë fajat atyrt. A kur është qështja musliman dhe nëse një musliman, jo më po gabim, sa e si bazrojnë la shëriot, ato e vepre janë të duhura. Nëse një musliman e vënë një vepë për tila, ato nuk i thojnë vëqat individi, po këtë grupa këtë në thënë këtë janë ekstremista. Dhe kjo është timi prapë i qështjeve. Nëse ai i cili është qafir, ai i cili nuk është musliman, ose ai i cili është fasik, ose ata cilët janë njerëz të devijuar, e akuzon ata cilët janë muslimanë dhe përpjekën rrugën e Allahut subhanahu wa taala, këta s'foli ku gjahesh nëse i ofendon dikush ata. Bile edhe këta vetë mundohen me i ofendu ata e me i llogaritë si njerëz të tjerë. Kurse nëse muslimanët folin për ndonjë prej nënhije që më thojë se është musliman, në vetë ka kufër, ata e sulmojnë atë që ka folë për muslimanëve, duke mbrojt atë i cili me dy sy gjindet në kufrin edhe në shirkun dhe Allah subhanahu wa taala. Për të Muhammed ibn Rabi, i sjell ti kjo tekste, i sjell të ajete edhe këto hadithe, në librën e tij më u tregu popullit për problemet të cilat i kishin atë natko, dhe problemi ishte çështja e besimit, çështja e tauhidit, dhe njësimi të Allah subhanahu wa taala e largimi ose pastrimi nga kufri dhe nga shirku. Ma dhe disa për e thirësa dhe thonë, ato qështje të cilat tjera aktuale nuk du të me folë njëre tash, se me folë tash me ato bëhat fitne. Do të me pritë në të vdesin këtë arkejnë që të kufër që shtu të një mesanena kër bëhat qështja e thjesht të një folë me nga kanëzoj pëse, kërë qështje shë okun. Dhe shqipën se sa ka qenë sistemi komunizmit, mos folën se me thonë se është tja sistemi kufrit, me thonë se këta njerëz e njerëz të kufrit, po bëhat fitne. Prit në të vdesin e njerëzit dhe të ndrojt kjo sistem vjen një tjetër, ta një folë nga për atë sistemi në cili ka kaluë. Dhe sistemi i cili gjindë të asha i hishë nuk është ma i mirë sa i cili ka kaluë. Nëse që këshyret në raport me fejnë e Allah dhe sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E këta të në tash mos folën për këtë qështje se bëhat problem, bëhat fitne. Ne shkojnë njerë këta, edhe këta njerëz në të vdesin kufër tani, inshallah vjen dikush që flet. Dhe vazhdimisht njerëzit vazhdojnë të hesin e për të vijime, e këta vazhdojnë me heshtën kundra problemeve të cilat janë aktuale. Tha pejgamberi, tha Muadh ibn Jabal, kesh me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam hyp magar, fa qale li, tha mu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja Muadh, o Muadh, e të dri ma hakullahi alel ibad, a din shka është haki Allah subhanahu wa taala te robët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dashur me treguë Muadh ibn Jabalit nëpërmjet pyetjes. Për shkak se nëse dëshiron me treguë dikujt diçka, e ke dëshirë që këtë përgjigje që e paj me pas shumë të qartë, edhe me majtë men ma mirë, është mirë me abarë formën e pyetjes. A e din? Pasaja kur nuk e din e shëf vetën se nuk e din e interesohet me ditë këtë qështje. Dhe kjo ka qenë prej metodave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që mëson të sahabëve duke i pyetë ata. Mirë po pyetja të bëhet me edukat. Mos bëhet pyetja me dash me marrue, dikon me thonë, a din ti që të punë jo, s'me disha, qishë mërë s'me disha, pëse nuk e din e me në nëshmu e njerën, jo, nuk ka bo kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pyte me edukat, ja Muadh, e të dri ma hakullahi alel ibad, a din ti shka kanë, shka ka hak Allah të robrit. E Muadhi radiallahu anhu ishe shoki pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ishte i edukum dur të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha, Allahu wa rasuluhu alem, Allahu subhanahu wa taala, edhe pejgamberi sa ose me din këtë punë se unë nuk e dije. Edhe pse ka ndodhë, ndë njëherë sahabët e dinin atë pyetje për të cilën vetë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por nuk flitnin. Në prezencën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk flitnin. Për shkak të dukatës që të cilën e ki posedonin, edhe për shkak se e njifnin rrezikun me folën fenë e Allah subhanahu wa taala. Për shkak se kur flitet diçka në fenë e Allah subhanahu wa taala duhet me pas kujdes.
Nuk është e njëjtë sikur me fol për çështjet e dynjos, sikur me fol për çështjen që Allahu ka prun Kur'an dhe pejgamberi sa më që ka prun hadith. Se çështjet e dynjos çka do të jetë ajo, me gabuar nuk bëhet ku më di se sa punë mëdhe. Gjithë se cili prej njerëzve me gabuar diçka profesione vet nuk bëhet punë mëdhe. Ma mëdhe që mund të më bësh me mbyt në njëri për shkak të diagnozës që ke dhënë gabim. O kjo nuk është ku më di se sa tragjike. Ma tragjike është me hinë zjarmin e Allahu subhanahu wa taala në xhenem. Atëre me gabuar çështjet e fesë, me ungut çështjet e fesë, me fol çështjet e fesë me padituri është prej gjunave të mëdha. Ka thonë Allahu subhanahu wa taala: "Kebura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun." O gjuna i madh me fol te Allahu, për ata me fol për Allahun ose me fol në fenë atë që ju vet nuk e punoni. Dhe kjo do të thonë se çështja e para që flet për fe, do të më kon vet nivel fetar. Ai që flet për fe, do të më kon vet nivel fetar. Ai që shpjegon fe, do të më kon vet nivel praktikimit të fesë, edhe nivel largimit nga ajo që ka ndaluar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Çështja e dytë të folurit pastaj me pa dituri. Për shkak se ky që fol edhe nëse ka dituri, po vet nuk është niveli i praktikës së diturisë, atëherë ky fol kot. Çështja e dytë është me fol me dituri, mos me fol me pa dituri. Për shkak se atëherë kur fillojnë njerëzit me fol me pa dituri, e humbin veten edhe i humbin ata të cilëve i japin përgjigje. Tash njerëzit e kanë humbë këtë edukatë, kanë humbë këtë moral, një pjesë e madhe e tyre. Përveç ata të cilët i kanë mëshirua Allah subhanu ta'ala. Dhe nëse i pyta ta, gjithë se cilin flet. Gjithë se cilin me pyta për një qështë e fetare, me nërë janis, i qëtë disa fjallë, e mundot me folë të shkanë këtë punë. Kjo është gabim. Përshkak se left kanë qenë shumë të kujdeshëm, kur kanë folë në qështë e fesë. Transmetohet se Imam Shafiut, këshin shkua njerëzën Medine, prej slartë, këshin ardhë me pyten, si djetar i madhë, dhe këshin shkrua 100 pytje, prej veneve të larta, prej veneve të Pakistanit dhe të Afganistanit. Kër kanë shkua të Imam Maliku, të Imam Shafiu, ja bojnë ato pytje, prej 100 pytjeve përgjigje vetëm 3. E për 97 tjera, thot nuk i dije. E këtë, i thnuhën pak, dhe ne kemi arë përja që, veç në tri pytje nga përgjigjesh. Që është ja është se ata të cilët i kanë pas frikë Allah subhanu ta'ala nuk kanë nëzitua me fol në atë që në pytë. Kurse ta është nëse të dikuj për e njerëzve ja bon 100 pytje, 99 për këtëre përgjigjet. E ku thëmi 97 përgjigjet e 3 le, se va kja përgjigjet 100 kreta për to, e për asë njone nuk thëtë që nuk di vëllë që me thonë për këtë punë, po diti s'diti ka mu mënu me pështjelë diçka. Ka më mundu më arsuetu e qëndrimin e tina, ka më mundu më arsuetu e devimin e vetë, edhe nëse qështja për të cilën e fletë, është qështje madhore. A dhe marin guzimin me i morë gjënat e popëtit në qafë në ditën e kiametit. E kja është të mirë më i madhë. Mi dhe njerëzve pinë i rakisë, unë i marë gjënat e juve në qafë ditë kiametit, vjedhni se unë gjënat e juve i marë në qafë ditë kiametit, e bo një harame, musë falni se për së në kofë kufër, lonja në mozët unë e manqof, kjo të mere që mundë me bo njerëzit, dhe dhe loja që mundë me bo me fejnë Allah subhanu tala. Për të pejgamberi së në dhe rësem, kër e pyti Muadhin e adin qka është haku i njerëz, i Allah nda njerëzve, dhe haku i njerëzve nda Allah subhanu tala, Muadhin tha Allahu, Rasuluhu, Alem, Allah subhanu tala, adin e dhe pejgamberi së në dhe rësem. Dhe kjo ka qenë shpreha sahabëve shokët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu wa rasuluhu alem. Dhe kanë thonë në lemon disa pritinve, kjo ka qenë dosht, kështu ka qenë dosht me thonë dhejë sa ka qenë gjallë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu dhe pejgamberit sa me din. Kurse mas i ka vdik pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ma duhet me thonë vetëm Allahu e din. E nuk duhet me thonë ma Allahu dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për shkak se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tash nuk është në këtë dynjo. Qështja e dytë se dituria i takon Allah subhanu ta'ala. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk din kur gjove të matet dhe sërin jam sënë Allah subhanu ta'ala. Për të qështja e fes ose diturien e fes, neve la i kalzon Allah subhanu ta'ala. Dhe nëse nuk e morëm i prej të Allah, aja nuk është fe. Nëse diturien e fes nuk e morëm i prej të Allah, që shka kalzua Allah, aja nuk është fe.
Dhe se Allahu subhanahu wa taala ka zgjedhur të dashurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me ia kallëzuar diturinë e fesë, pastaj pejgamberi sa më ia kallëzuar njerëzve. Dhe për këtë ata thonin Allahu e din më së miri, dhe ata që e din Allahu ja kallëzon për neve Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ja kallëzon neve. Se jo që ka ndonjë cilësi të Allahut pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo. Askush për krijesave nuk ka asnjë cilësi, asnjë veçori të krijuesit. Dhe asë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ishte asnjë cilësi prej cilësive finore, por ai ishte njeri tamam sikur se jemi na, e i dalluar me atë që i kishte shpallë Allahu subhanahu wa taala vahi. Dhe se Allahu subhanahu wa taala dëshiron të më mësoni njerëzit ndër çështje, u mëson të nëpërmjet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për këtë tha Muadhi ibn Jabal Allahu wa rasulu alam, Allahu e din më së miri, e i kallëzon pejgamberit vet se cili është haki i Allahut ndaj njerëzve. E cili është haku i njerëzve ndaj Allahu subhanahu wa taala. Qal tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tash po i kallëzon Muadhi ibn Jabalit se cili është haku i Allahut ndaj njerëzve. E cili është haku i njerëzve ndaj Allahut. Tha pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam hakullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki i Allahut subhanahu wa taala është njerëzit të robrit e ti, robrit më adhurua, Allahu subhanu tala, mus mi bërë shoka tina. Me të gjitha lojët e shirkut, jo vetëm me një loj. Se nuk është shirk vetëm shku me i lutë drunit dhe gurit. Nuk është shirk vetëm shku me i lutë vorezave me bota vafrë dhe teqeve. Po të gjitha lojët e kufrit dhe të shirkut, të cilat e prekin këtë din, është haram, është endalu me për njerëzit me shku të tu. Dhe është haki Allahut që njerëzit të adhurojnë veç Allahun, dhe vetëm e mos të shoqërojnë Allahut kur nisen asni drejtim, në asni qështje. Përshkak se nëse në një qështje e bërë shokë Allahut subhanu të rafia, e ju të nuk vlinë kur gjo heqë. Ka thonë Allahut subhanu të rafia në Koran, vë le qatë uhije i lejke, vë i lën ledhine me në qabëllike, le in ashrakte, le jahbeton në ameluke, vë le të ku nënë minë lë khasirin. O Muhammed, na po të shpallë me ty në Kur'an, diçka që kemi shpallë e pejgamberëve tjerë, ruju e mos bë shirk, do një prej llojeve të shirkut të cilë e prish shpinë. Për shkak se nëse bën shirk krejt, veprat e tua kanë më humbën, edhe kemi shkuën në xhehenem. Atëherë tha pejgamberi se haku i Allahut ndaj njerëzve, është që robrit të adhurojnë Allahun e mos i bëjnë shoka tina. O haku l'ibadi ala Allah, e kurse haku i robrit tek Allahu, është ella ju adhibe men la ju shrike bihi shejha, mos me dhenu Allah subhanu ta'ala, ate i cili nuk i bën shok Allah subhanu ta'ala. Pra haku i Allah të na është na me adhru Allah në mos me bën shok. Nëse na adhrujmë Allah në nuk i bëjmë shok atina, atëre haku ju të Allah është mos me dhenu Allah subhanu ta'ala neve. Kultu ja Rasul Allah, thë Muadhi ibn Jabal, më kërë njita këtë lafës dhe i thash, o pejgamberi Allahut, e fële u beshire në nasat, ngojë të kalëzhe njerëzve, se ata të cilë të adhërujnë Allahun nuk i bëjë shokatina, Allahu subhanu tala nuk kam i dënu me gjehennem, a qëkoj të kalëzhe njerëzve, kale la të beshire hum, fe jetë të kilu, mos ju përgëza, mos ju lajmëra, mos ju mërë mysh dhe atyrve, përshkak se njerëzit masanena pështetën këtë qështje. Që është e fundit hadithit është me savion. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se Allahu subhanahu wa taala ka bë obligim për njerëzit që më adhurojnë Allahu subhanahu wa taala e mos më adhurojnë, mos më bëjnë shok Allahut. Dhe kjo vjen sipas ajetit të cilin e lexuam deri tek kaluara, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allahu ka bë kader ka caktuar që mos ta adhurohet kërkush tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Kurse haku i njerëzve të Allahu, Allahu nuk mundet me kurzu, kërkush me kurgjo. Por Allahu ndonjëherë i bën vetes obligime. Allahu subhanu tala ndonjëherë i vendos vetes obligime. Dhe për obligimeve të cilat Allahu subhanu tala ka vendos vetes, është mos me i dënua ata të cilat të adhrujnë Allahu në nuk i bëjë shirkë atina. E të lumët ata të cilat të adhrujnë Allahu në nuk i bëjë shirkë. Për shkak se Allahu subhanahu wa taala ka obliguar veten e tij mos me dënu ata. Allahu subhanahu wa taala kur obligon veten e tij premtimi i Allahu subhanahu wa taala është i vërtetë.
Dhe kur Allahu subhanahu wa taala nuk e thën preftimin. Atëra çështja sillet me sa vjen. Ne është detyrë me adhuru Allahun dhe mos më bësh shokatina. Pastaj Allah ka bën detyrë vetes ata të cilët adhurojnë Allahun nuk e bën shokatina, Allahu subhanahu wa taala mos më i dënuaj. Teksti i hadithit fjalë kështu. Hakullahi ala al-ibad. Haki Allahu te njerëzit është en ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Që njerëzit të adhurojnë Allahun dhe mos i bëjnë shokatina. Wa hakul ibadi ala Allah, e haku i njerëzve të Allahu është, en la ju adhibe men la ju shrike bihi shej'a, që Allahu subhanu ta'ala mos të dënon atë i cili nuk i bën shirkë Allahut. Edhe këtu mund me shuzuhet disa njerëz në zemët të cilve ka smundje një qështje, e me thonë se Allahu subhanu ta'ala ka thonë haku i Allahut, është mos me dënua atë i cili bën shirkë, pra nuk e ka përmen atë i cili i bën ibadet Allahut. Edhe pyetja bëhet, a i dënon Allahu subhanahu wa taala ata që nuk i bën shirk Allahut, por që nuk i kanë bën ibadet Allahut subhanahu wa taala. Do thonë ky nuk ka bën shirk, por nuk ka bën ibadet. Atëherë pejgamberi sa më ka thënë hadith thotë Allahu tash mos më i dënua ata të cilët nuk kanë bën shirk dhe nuk ka përmend mos më i dënua ata të cilët e kanë adhuruar Allahun subhanahu wa taala nuk kanë bën shirk Allahut. Edhe përgjigjja është se ata dënuan dhe janë kufar. Për shkak se pejgamberi alayhis salam ka thënë haku i robëve ndaj Allahut është me adhuru Allahun mos me bashkë katina. Dhe ai që nuk e adhuron Allahun subhanahu wa taala, ai edhe nëse nuk i bën shirk Allahut subhanahu wa taala, ai është mushrik edhe kafir. Vetëm mos adhurimi ndaj Allahut subhanahu wa taala është kufër në Allahun subhanahu wa taala. Mos kryerja e ibadeteve obligimeve që kim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ato të cilat janë çështje të domosdoshme prej fesë. Ato automatikisht logariten për çështjeve ose për njerëzve të cilët kanë bërë shirk në Allahu subhanahu wa taala. Dhe çështja e fundit është interesimi Muad ibn Jabalit me ngasë më shpejt mi u dhon mysh dhe muslimanëve me gzu musliman. Me shka me gzu musliman, me gzu musliman ti të cilët i bëni ibadet Allahut, e nuk i bëni shirk Allahut, Allahu ka obliguar vetën e vet mos më dënu. Dhe ai cili vdes duke adhuru Allahu subhanahu wa taala e duke mos i bë shirk Allahu subhanahu wa taala, Allahu subhanahu wa taala ka mo i ka dhënë obligim vetes e vet që mos më i dënu ata. Dhe metet mes tyve njerëzve metet çështja e gjinave, çështja e mëkateve. Për shkak se ka njerëz të cilët adhurojnë Allahu subhanahu wa taala ose mund të ketë njerëz të cilët adhurojnë Allahu subhanahu wa taala e nuk i bojnë shok Allahut kur asë njëre shirkë, por se kanë gjynohet e shumëta të cilat janë nën kufrin dhe shirkun. A e thane se vdesim të uhid, shka është qështja të nëve? Ehli sunetit dhe gjemoti kanë i gjmo. Jenë bashkuat të gjithë se mëkatarët musliman janë nën kërsnimin e Allahut. Me dashtë Allahut subhanahu wa taala i dënon me dashtë i falë krejtë. A e thane se gjithë se cili musliman i cili e adhërën Allah, edhe nuk i bën shok Allahut, edhe më konë gjinohet e tina nën kufrin dhe shirkun sa kodrat, edhe më konë gjinohet e tinve sa detët dhe më dhoha, është nën kërstimin e Allahut dhe është tek mëshira Allahut, me ndashtë Allahut dënën përkërësish, me ndashtë nuk e dënën hiq. Për shkak se ki adhëru Allahun, edhe nuk i bën shok Allahut, subhanu tala. E pejgamberi alayhis salam, ndashtë mi tregu më adhët se mos ju kanë thënë njerëzve, për shkak se pasta i gjunohet i logaritin se senet vogla. Me thonë se s'pas ka problem në ibadetin, ja kushtojmë Allahut, edhe të uhidin e kemë tamam, nuk e përzim me kufrë dhe me shirkë, për qështë të gjunohet më në kukën shumë rëndësishme, atër e përbojmë gjunohet ka për këthejme, se Allahut subhanahu wa taala ose në dënon për gjunohet për kësisht, ose në falë kretë për shkak se e kemi sigurue të uhidin, edhe nuk i ma shok Allahut subhanahu wa taala, e kemi kryu obligimin që e kemi dhe Allahut subhanahu wa taala. Por këte, të jenë qështje të cilat është me rëndësi me ditë gjithë se cili musliman. Qështja a parë është me shpëtu e prezjarmit gjenemit për gjithmonë. Dhe prezjarmit të gjenemit për gjithmonë shpëton a njeri cili adhuron Allah dhe nuk i bën shokatina. A që vdesnë këtë gjendje kur nuk ka menit për gjithmonë gjenem. Edhe se gjunat të tina e në komitisë së sotë mëlo, aty e në nënkërsnimin e Allahot me dashtë Allahot dënon në sasin e gjunave, pastaj e nxjerr për shkak të imanit të tij, e me dashur Allah subhanahu wa taala përfshin me rahmetin e vet gjithë secilin që është besimtar, ka gjëra të mëdha apo ka gjëra të vogla,
edhe e fut në gjenet ato e pa logarit fare, ose e fut në gjenet ato e pa dënue, ne lusim Allah subhanu të ratë në mundësoj, ma adhru Allah subhanu të ratë, mos mi bo shokatina, e lusim Allah subhanu të ratë që të nashtin gjenet para dënue, e da mundësoj më bënduve për gjënove, për atërme të cilat i dim, për atërme të cilat nuk i dim, më kullu ka u li hadha, fëstak firu Allah li ulekum, fëstak firu li kulli dhe nbin, inna hu ullë. في الحرب أسود لا نهار وصقور سميات في السماء صاهرات الخيل كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء.